Unë për veti e shoh podiumin mes Gjestit dhe Rozanës, dhe Rozana Radi e ka fitu këngën magjike "Një muj pa hi" në Big Brother me rreth 2 milion e 400 mijë vota. Prandaj pjuftoj me shku te voto.topviz.channel.tv apo shkoni në profil këtu te menaxheri.net. Mrena menaxheri.net klikoni foton e Gjestit, pastaj zgjedhni Gjestin si fitues dhe votoni Gjestin. Kjo bëhet për krejt botën përmes linkut. Ndërsa për Kosovë, për Shqipëri keni numrat e telefonit që i postojnë kohë pas kohe, edhe profili i Gjestit, edhe në Top Channel, edhe kudo tjetër. E rëndësishme është që me kon të gatshëm me votu Gjestin, mos të dekoncentroni, është veç një fitues, nuk mund me kon dy, nuk mund me kon tre, nuk mund me kon katër, një, dhe ai do t'jetë Gjesti. Po për me qenë Gjesti, duhen edhe pak vota. Jepni sa ma shumë vota që është e mundshme. Kaq muj m'ju thonë, shpresoj shumë që ka me ndiku fjala edhe kërkesa.